Bahia, mirë se erdha. Mirë se u gjeta, faleminderit shumë për ftesën. Është kënaqësi gjithmonë të kemi këtu bashkë me trupën e baletit. Sot jo rastësisht Bahia ka sjell 13 vjeçarët e trupës baletit ku edhe është instruktore e baletit edhe shumë performancave që na sjell jo vetëm studion ton, por edhe për publikun e gjerë kosovar. Shumë faleminderit, e di që keni zgjedhur diçka që do t'i përshtatet festës, po festojmë 13 vjetorin e pavarësisë të Kosovës. Çka ke zgjedhur bashkë me këta fëmijë të mrekullueshëm këtu në studio? Po këto jam balerina që është teke në fillem, jam balerina që i përkasin i generatës që tash disa për i ty në janë 13 vjetë, disa janë 12, s'kanë qenë heqë kur ka qenë shpallja pavarësis. Jam shumë e lumë tërë që fillimisht që punoj me këtë generatë, të frymëzojnë, të japin energji shumë pozitive, unë e punoj gjithë ditë me ta dhe jam shumë e lumë tërë që i kam pjesë të studios. Ne kemi punu një pikë të baletit, e kemi tashe disa ko, ekstra për ditën e pavarësis. Kjo pike baletit është me muzike në Bareshës, kongë që besoj që është një kongë shqipe dhe shumë e dashtun për krejt publikon. Faktikisht kemi dasht pak edhe me u përshtatë edhe me kujtu të madhe në Gjmije Pagarusha edhe mos me harru as njëherë për vejpra që i kalon pas. është një muzikë shumë e mirë, shumë, do më thonë, kemi fillu me një koreografi tjeshtë, po muzikat e pat ndjenë që ti dush me bot diçka ma shumë. është një vej për shumë e mirë e në gjmijës. Kështu që vajzat kam punu mjaftë shumë, ka qenë një kohë jo shumë e gjatë, një kohë e shkurt, gjatë prova, po që kam pas një entuziasm shumë të madhë për shkak të pavarësisë. Se është diçka që këto nuk e kam përjetu shpalljen e pavarësisë dhe unë e ju folësha gjatë gjithë kohës që qysh ka qenë atëherë shumë ftoftë të esene. Po shpresoj që dhe sot kanë me performu mënyrën më të mirë, qysh e kemi bodhe në studio. Sa e kanë marë formën e tyre, e kanë qitë durëtu të fustanët, po qeshen, kështu që skena është për ju. Pak kanë emocione, se normal është prezentim live, nuk është, kur është gjirem, ti ki mundësime për mirësu edhe gabimet edhe gjithë shka. Edhe nëse ndodhë diçka gabim, vazhdojnë, se jemi live. Po së më thëshin mësu se nëse gabojnë, atë që ka me bu. Heq vazhdojnë, heq mësu mësu shqetsoni. Êshtë normal e këto nuk është që kanë eksperiencë shumë të madhe në skenë. Ne bojmë shfaqës zakonisht në teatër, edhe ato e ki vetëm njëherë mundësin me shfaqë, nuk është mundësia që me reprizu prapë para publikut, po që janë treja dhe ka nevoj hala për eksperiencë. Skena është për ju, kështu që na knashni neve, knashni ne dhe ju duke na sjell këtë performansë fantastike. Faleminderit shumë Shqipe për ftesën, për mundësin. Knaci gjithmonë, knaci.
knaqën. Na knaqën shumë, nuk pat nevojë për gabime Beje. As për ato që e tha ti ecës u dashë heq me deklaru. Qëndroni në skenë, mos ikni, hajdeni këto, kthehuni në skenë. Se po du me ju pas edhe pak këtu në studio. Kemi ko ende, kështu që po du me ju pas edhe te pjesa e lojës shpërbluse, po du me qenë ju zbashku me mua atë, dhe pse e pamundshme të komunikojmë për shkak që vajzat po ashtu dhe sugari i kësaj performanse, një djalosh e kemi këtu, nuk kanë mikrofon për të japë ndonjë deklaratë, po sigurisht që do ta realizojmë tani. Behije, një performanse e tillë sa kohë ka marr me i përgatit gjithë këto treja për dalë në skenë? Të e marrë parasysh që janë shumë përkushtume edhe dojnë shumë baletin, edhe vajzat, po të njëjtën kohë angazhon edhe prend jashtëzakonisht shumë me fëmijë. Nuk kemi pas vështërsi shumë, do më thonë kemi pas një kur shumë të shkurt për përgaditje, po që me punën e tyne besoj që ja dolen mirë. Vesh një sekund, tash për me realizu në intervistën, po ja bëj kështu. Kur dihet që na nuk është që kemi vetëm këtë pjesën e pavarësisë që ushtrojmë, na i bojmë ushtrimet e baletit çdo ditë, janë ato ushtrimet që na mojnë formë, ushtrimet klasike, po që vajzat nuk lodhen, kanë energji shumë. Energji shumë, hapat se cila në perfekcion të komponuara shumë mirë me njëra tjetërën, bravo, asë një gabim se keni bu, na keni siel një performansi shpirtin, na keni knaqë neve këtë në studio dhe kritë shikuzve. Bravo, tash do të djenë Milotin studio me një mikrofon ku do të realizojme dhe disa pyte drejtuar gjithë balerinëve që kemi studio. A ishte që keni para me ndu, se të ishte që shumë pështirë? A i një knaqë? A i një knaqë? A ju ka shishmu më arma shpesh këtë të na? Tash do t'i kemi sigurisht për çdo festë. Beje gjithmonë e gatshme je, kështu që një falënderim i veçantë shkojnë edhe për ty, sepse je gjithmonë nga dëshmëritë sjellësh grupat e baletit, ti ke gjeneratat ndryshme aty me cilat i ushtron, i jep instruksionet e tua rreth baletit, kështu që është një vallëzim goxha specifik i cili kërkon përkushtim shumë të madh, kërkon pak vëmendje më shumë skem për shkak që është shumë detajes, kështu që është profesion në shumë, donë shumë disiplin, edhe për janës të fëmive, po edhe për janës të mësusës. Këto tashve që kanë mësuat rrjedhën e ushtrimeve të provave që shkanë, na shumë shpejt kemi me fillu edhe me provat e shfaqes 3, që kemi me pas në teatrin kombëtar. Kjo shfaqe do tjetë në muajin qërshor. Shfaqen e kalume premiere kemi pas në dhjetor të vitit të kalume. Shfaqe që ka pas shumë interesim bukuroshja fjetur, po përshka këtë pandemis jemi kofizu me dhanë repriza, kështë që po shpresojmë që në vitin këtë vit të kemi në qëshor një premier 3, e tila nuk pëzbuloj emrin, është një shfaqe shumë e mirë për fmi, edhe vajzat janë shumë entuziaste me fillu me provat e di. Pe di sigur të dhënë, Beje, po du veç pak me i pyte dhe vajzat. Po mundësh. Po filloj për këto. Alea, po dënë me folë, Alea. Po, maso, Alea, po? Alea, Tea, po Alea? Hajde, Alea, më tregot që shë jenë di sot gjatë performansës tona, është e para performansë në një vend televiziv live? Vend televiziv live, jo i raport, po më gjithmon kemi emocione edhe tani pak është pak problem, po më në fundit kemi ushtru shumë edhe ja dollëm. Që problem, unë e problem se pa është kur gjë këtu, ju këtë mrekullushëm. Po shkej pak me marrë edhe këtë cigarin këtë që e kemi. Tregëm që shë jendi, te i vetë minë mesin e kritë këtyre vajzave ka është bukra. Ndjem shumë i krenar që më vjen me bashkëpunu me këtë vajzat mrekullushme. Sa jeni në prova, kush është problematiku ma i madhe në prova, jetëja janë vajzat në njona? Nëse janë vajzat, s'ka lidhe se janë shumë, kështë që mundet me qenë njona për tine? Po me ndaj që, one nuk janë po, po me ndaj disa dhe vajzat, po. A i një knojët së të regom? Po. Sa ka qenë për ty moment, ndoshta po them, krenarie, me performu këngën e të madhës në gjmije, Pagarusha? Ka qenë shumë moment i mirë, se s'na karona i harë me performu live, kështu për vete po flasë, s'm karona me performu live në televizion, kështu që
Më ka pëlqyer shumë. Mu shumë mirë, po Nina, tepër mirë që sot ju kemi pas këto. Ju falenderoj tepër, nuk po ju marrë ku më shumë, për shkak që janë edhe vajzat të zhveshura, kështu që duhet pa tjetër të shkojnë edhe të vishën. Jemi ndoshta në një temperaturë jo shumë të mirë, është gogja ftoft, kështu që unë po ju liroj nga skena, ju falenderoj shumë, ju pres herave të tjera të vini prapë në Kjan Kosova, edhe të nasilni performanca tila. Behie, faleminderit shumë, knatësi gjithmonë të kemi këtu në studio. Faleminderit juve. Po ju liroj gjithë dhe faleminderit shumë.